Të opinion publik, shiko, tjetër shka u shku Nisan, ja për të falë, kemë të bëjmë ku gjojët, sigur që ka qenë 2013-2015, tjetër shka kur është në kodët të marveshës franco-gjermane, që në kuptan, edhe garancinë amerikane, që në kuptan ngritjen e flamurit Kosovës në Beograd. Nëse Albin Kurti e bën asociacionin, pa ngritjet telefoni. Pa ngritjet flamurit në... Plus 33 paske. Po. Po. A për din që a kena marë? Ki kod telefonik? Një për e. Jo më rej, është usë të atë paralele. E ki kod i telefonik? Në vendos pika dolarore. Në 2013, do më dhe 2013. Vec për të tregoj. Ki marë kod telefonik? Po marë shumë ma shumë se që a merë tash. Një e pasaportës. Po, 36, plus 37 e për dëshë. Mësaro, ja paguishim Monakos. Sa pare, sa milione e paguishim. Vesh më starojmë që 2013 kena marrë diçka. Në gjemi që tash. Se e nga të diskutuna me jonë i tjetërin. Jo, jo, me të gjemi diskutimet e juja, veç astrit, leje vetëm një ndërhyrit. Po, që ka dhonë kodin telefonik, e ka dhonë Serbia, a e ka dhonë, po mëndoj, e ka dhonë kjo që në institucionin tërkomtari. Cële? Ska vendos veto Serbia. Ska vendos veto në ITU, Në ITU s'ka vendos veto, Austria ka apliku për Kosovën. Marrëveshja energjetike. Në rregull dhe shumë mirë, na nuk jemi aty në një listë me vonë që Kosova ka marrë. Kur gjë? Ato janë konkurse. Mirë që ka marrë, po mes ne mes ne po mes kodit, mes kodit telefonik edhe një është shtetësore. Unë dëgjoj. A më lejo të bëj një pyetje tash? Po. Se shiko, aty natyrisht që presidenti mundet të më pajtuë drejt të saj, më pajtuë me shumë çështje me kryeministin, por një çështje çka programatimikisht nuk pajtohet, dhe më thonë, me kryeministrin dhe me vetëvendosin, që janë dy vija ndryshme politike, gjatë dhe majtë, është edhe ku presidentja nuk ka reagu, është çështja e Libona Liv, për shembull. Unë nuk besoj që presidentja e Kosovës e konsideron Kosovën një projekt përkohshëm, sepse ajo e ka thonë vazhdimisht, e ka thonë që po është projekti përhershëm e ka potencua të. Por, fakti që ajo nuk i kërkon kryeministrit shkarkimin e një ministri që rënon rendin, bën thirrje për rënim të rendit kushtetues të Kosovës, që është vepër penale me kodin penal të Kosovës, që në fakt do duhet të arrestohej, jo vetëm të shkarkohej, por të arrestohej. Po, pa tjetër, e ka thyë betimin, për çka betohet ministrin edhe zyrtar tjetë që javë në nëmbetim. Në momentin që ti e thëmë betimin, në më hëndë ti dush më arrestu, është vepër penale. Duhet më ndjekë penalisht, more... Duhet më ndjekë penalisht. Nështë të në ndodhën të gjona që ka dëmë si ku gjojëgjë. Presidentja nuk i ka kërku kryeministrit, dhe më thonë, nuk ja ka si ndërmend të gjithë aktorëve tjerë, si kreu i shtetit, që kjo është një tentim rënimi, edhe ajo është juriste. Prandaj, unë këtu e shoni dopsinë e saj edhe atë përulljen e saj. Në çështje të tjera, juriste e Zoja. Po, a Zoja pa Zoja? Jo, okay, se ajo do duhet si të thotë sikur çika tezës vet. Këtë janë juriste të Zoja. Dëgjoj, kjo themi me emrin atë. Kjo është e pafalshme për presidentin. Përse i hup atë rastet të ish presidenti se di unë. Sinqerisht është jo serioze mënyrën çysh po flet me kaq për buzi. Pse? Pse për buzi? Jo, ndaj një presidenti do thotë po Zoja. Po, thotë një që është. Po, është shumë Zoja. Jo, unë po them ç'është. Jo, të Zoja, shumë Zoja. Shumë Zoja atë. Shumë mirë. Shumë mirë. Kam thonë e merr katër ambasador ditën që ka ndodhë kjo, nuk besonin, kujtonin që o fake news. A është fake news, kanë thirë, me bisedu, me... Për deklaratën e Libunit. Për deklaratën e Libunit, a është apo së është fake news. Sëpse nuk e besonin ata që e habiste, ma shumë, jo vetë deklarata e Libunit, po mos reagimi deri atëshëm, deri sa kam bisedu me ta, se ma vonë ka reagu dhe Albin Kurti. Qa ka reagu? Shumë keq ka reagu. Ska reagu e ka bo edhe ma përdo. Më se pa reagu se ashtu që shka reagu. E ka shpodhë në 28 nëntorin një prind. Se ka thonë nukon në ditë feste, dhe më thonë në ditë feste, më në shme folë që ka durë si për një prind.